Ndonë se uj është tërhequr në zonën e Daqit në Lesh, pasoja dhe dëmet të përmbytjes janë të konsiderueshme. Banorët tregojnë se vërshimi i ujit të lumit gjadër i gjeti të papërgatitur. Uji mori me vete një pjesë e pasurisë së tyre, ndërsa dy ditë pas përmbytjes, brenda banesave, orendit shtëpiake janë të vendosura mbi tavolina për të shpëtuar ujë që mund të visë sërish papritur. Banorët pohojnë se kanë pasur dëmet të konsiderueshme dhe se askush nuk ka shkuar që të verifikoj dëmet të shkaktuara nga përmbytja. Të parti një jështë të kënë ardhë me pasë ku jemi me të ujë, dhe në për jeti nga me të ujë, me shëtë të të ujë në kur nga mjëllë me sabë. Në erdi në një kur në papritur, se në 6 mëzite, nuk ishte as ujë. Në 10 gjësh, plase me të mërënë. Në zonë i ujë mërënë, s'kisht në ka me dalë ma. Kreu i komunës, Gjesh Doçi, tregon se 50 banesa janë përmbytur, pasi prej vite shtrati lumit gjadër nuk është pastruar. Rëndat 50 familje si puna e kësaj, do është ta ma keqë ose ma pak se kjo, që janë të përmbytur nga ujë. Kjo nuk është përmyt që është poshtë, po kjo është përmyt thjesht nga lumit gjadër që nuk është pastruar ka shumë vite. Me gjithë se pas në prerjës së reshjeve, situata është përmirësuar në qarkun e Leshës, sërish vijojnë të mbeten në ujë me mira hektar tokë, si dhe dhjetra shtëpi në fshatin Barbulloj të komunës Kolsh. Ndërsa, autoritetet vendore duke se janë dorëzuar për balë kësa situatë, duke mos marë asnjë mas për banorët, që kanë pësuar humbje të konsiderueshme.